Faleminderit kryeministër, siç thatë edhe ju, ka kaluar numrin 13.000 të njerëzve që janë strehuar në hotele, çadra, qendra sociale. Kemi akoma ende disa të mbetur nëpër palestra. Ka një rritje të kërkesës si pasojë e rikthimit normalitetit në sidomos në zonën më të prekur që është Durrësi, jetës përditshme, punës, kështu që ka pasur një shtesë dhe edhe Bashkia Durrësit besoi sot dhe nesër do marri vendimin për bonusin e qeras dhe do filloj procesi i akomodimit të njerëzve në për shpi me qera, duke i larguar nga gjithë ambjendet e tjera, qoftë nga qadrët të kumundit, palestrat, po edhe nga hotelet. Puna me evidentimin besoj se ka marë rrugën e dur përsa i përket të gjithë infrastrukturës që duhet për të përgatitur raportin përfundimtar të nevojave sipas metodologjisë të Bashkimit Evropian, Kombeve të Bashkuara dhe të Bankës Botërore. Dje unë kam pasur një takim me ambasadorët e të tre organizatave, profesorët e tre organizatave, ku në një farë mënyrë ram dakord që do hecim me këtë metodologji dhe besoj se në një kohë shumë të shkurtër, brenda janarit, ne do kemi raportin përfundimtar sipas këtij standardi. Në lidhje me gjithë situatën me prishjet, siç e thatë dhe ju, ka pas një angazhim serioz të gjithë firmave që kanë kontribuar në këtë proces dhe besoj se nuk do kemi javës tjetër asnjë nga objektet e prishura në situatën e një grumbulli inertesh, por çdo shesh do jetë i pastruar. Është koordinuar mirë puna dhe me prokurorinë dhe me policinë gjyqësore, kështu që besoj se ky proces po ecet normalisht. Në lidhje me pjesën e rikuperimit të dëmeve, kemi një angazhim të shtuar të firmave, të investitorëve dhe ndërtuesve që kanë ndërtuar pallatet të cilat janë dëmtuar. Ka shkuar vetëm në Durrës, ka shkuar 18 numri i atyre që kanë shprehur vullnetin dhe po bëjnë letrat dhe procedurat për të filluar ato merremtime ku kemi dëmtime vetëm në pjesën murale. Nga ana tjetër, janë nxitur kryetarët e bashkive që për dëme shumë të lehta të krijojnë brigada pune dhe mund të ndërhyjnë më një herë, sepse për shumë pak ndërhyrje sipas ekspertëve të huaj, pallate me nga 100-200 familje mund kthehen më një herë në pallate krejtësisht të banueshme. Kështu që po ecet në të gjitha këto drejtimet dhe besoj se me sistemimin dhe me dimensionimin e mënyrës sistemimit të njerëzve, pra duke shkuar në banesa me qira, besoj se edhe do shkojmë drejt një normaliteti më shumë të pranueshëm. Faleminderit.